Përgjimet e antimafias italiane të publikuara në Radio Televizionin Ora sollën reagime të ashpra në politikën shqiptare. Presidenti Ilir Meta tha se pastrimi i parave është kthyer në një problem në vendin ton, dhe ai kërkoi hetime të thelluara për këtë çështje. Problemi pastrim parave është problem tashmë i njohur nga të gjithë dhe i konfirmuar nga shumë institucione ndërkombëtare, të cilat bëjnë vlerësimin apo kategorizimin e vendeve të caktuar në këtë drejtim dhe të gjitha çështjet të cilat i referohen zhvillimit më të fundit në Itali dhe të drejtësisë italiane për gjithçka që kanë bënë në Shqipërinë, padyshim që duhet të ndiqen më njëherë edhe nga institucionet tona. Ndërsa Partia Demokratike tha se kjo është qeveria më e korruptuar dhe inkriminuar në historinë e Shqipërisë. Ish deputetja Grida Duma tha se Velia e Rama marrin 20% të milionave të mafias, ndërsa qytetarët vuajnë mungesën e bukës. Ajo që u zbulua në media nga Ora News është vetëm një ndër episodet që janë varg dhe janë shumë varg të aferave të pambarim të korrupsionit qeverisë Rama dhe të kukullës kryesore të tij, Erjon Velijajt. Partia Demokratike shigjetoi ashpër edhe prokurorinë e posaçme. Spak duhet bëj detyrën. Shqiptarët kanë sakrifikuar jo pak që Spak të bëj detyrën dhe që kjo drejtësi filloj të funksionoj. Kanë sakrifikuar shqiptarët, po kanë investuar po ashtu shumë ndërkombëtarët që drejtësia të funksionoj. Deri tani, asgjë. Megjithse provat i kanë të gatshme nga kolegët italian, prokuroria posaçme antikorrupsion nuk ka bërë asnjë veprim. Pas këtyre deklaratave, kryebashkiaku Veliaj, në vend të sqaronte pozicionin e tij, lajmëroi një padi për shpifje ndaj Grida Dumës. Partia Demokratike tha më tej se nuk i friksohet asnjë procesi gjyqësor që tenton të imponojë heshtjen e saj. Akuza në këtë drejtim kishte edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Spak duhet ta kuptojë një herë për gjithmonë që është sot përpara një prove vendimtare. Po theksoj, një prove vendimtare për të, për ekzistencën, për emrin, për reputacionin dhe për qenien e tij si institucion. Sot Shqipëria është e provuar që ndodhet në duart e mbërthyer nga duart e dhe kthetrat e mafias dhe ndërgjetës italiane,